Mirëmbrëma dhe mirë se vini në magazinën informative 21 Live News. Takimi sotëm në Bruxelles, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në nivel kryeministrash dhe presidentësh, pritet të filloj rreth orës 19:30 minuta. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka paralajmëruar se në këtë takim do të diskutohen tema të nxehta që ndërlidhen me veprimet e fundit të Serbisë në raport me Kosovën. Zyra e përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian e ka konfirmuar se në rundin e sontëm të bisedimeve Kosovë-Serbi, palët duhet të konfirmojnë angazhimin për normalizim të marrëdhënieve pas zhvillimeve të fundit. Në këtë takim do të bisedohet për gjëra konkrete dhe për çështje të rëndësishme, pasi që është me rëndësi që të konfirmohet angazhimi dhe obligimet e të dyja palëve në dialog. Ftesa për dialog vjen pas zhvillimeve gjatë ditëve dhe javëve të fundit atje. Ka shumë rëndësi që të konfirmohet angazhimi dhe obligimi njërës dhe palës tjetër për dialog. Ndërkaq, kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se në këtë rond bisedimesh do të flitet për veprimet e fundit të Serbisë, si tentimi për futjen e trenit me simbole nacionaliste në Kosovë, si dhe fletarrestet e lëshuara nga Serbia. Ne do të mundohemi që të sharojmë në Bruxelles, jo vetëm themi në takimin me palin sërbë, për parazgjithasht në takimin me përfaqësues në lartë zonin Mogherini, problemet me cilat Kosova po ballafaqohet, sidomos kohëve të fundit, që kanë bëjnë me një veprim sistematik të Serbisë në destabilizimin e gjendjes në Kosovë, qoftë në mënyrë të drejtë për drejtë, qoftë për me strukturave paralele, pastaj problemet cilat kanë lidur edhe me fletarestet që po lëshohen ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës, dhe ndaj luftarëve të UÇK-s, çështjen e të pagjeturve dhe si të adresojmë këtë çështje në mënyrë që zgjidhet më shpejt, dhe po ashtu të gjejmë mënyrën se si të rrumbullaksojmë më shpejt procesin e dialogut, që ky dialog të mos zgjasë pa fund, të adresohen çështjet që duhet dialogohen, nivelet për cilat duhet dialogohen këto çështje dhe ta përmbyllim këtë proces. Sa i përket kërkesës së opozitës që të mos vazhdohen bisedimet me Serbinë, kryeministri tha se Kosova ka vetëm dy adresa për zgjidhjen e problemeve të saj, Brukselin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çështja e opozitës është çështje mendime të tyre, mirë po nuk shoh asnjë lider të rajonit i cili kundërshton të shkojë të kontaktojë me Brukselin edhe me përfaqësuesit e lartë Brukselit, sepse ne nuk kemi adresë tjetër. Adresa e Kosovës është Brukseli dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ne do të shfrytëzojmë këto adresa në mënyrë që ne të trajtojmë çështjet me cilat ne preokupohemi tash. Orientimi jonë është që ne të bashkohemi ose të jemi pjesë e familjes evropiane dhe pjesë e kësaj familje nuk mund të jemi nëse kundërshtojmë. Unë mendoj se edhe pozita, në çdo rast do të pranon të shkon atje, sepse edhe partitë opozitare, në qofë se atyre ju lehet që ata të vendosin se çfarë të bëjnë, në dyshoj se ata do të kundërshtojnë që të komunikojnë me Brukselin. Takimi i sonte midis Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian do të zhvillohet në nivel presidentësh dhe kryeministrash. Për bisedimet e sotme në Bruxelles, kolegu Burim Zariçi zhvilloi një bisedë telefonike edhe me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, ta ndjekim. Zoti president, sonte pritet të nis takimi radhës në Bruxelles me palën serbe. Çfarë do të bisedoni me Serbin? Nuk ka ndonjë agjendë të specifikuar. Serbia vazhdon me politikën e saj agresive. Serbia vazhdon të mbetet epicendra e destabilitet të Balkanit rëndimor, pash në që kemi të konfirmuar dhe planin e Serbis për destabilitetin të Balkanit rëndimor, ku pikë kryesore e këti plani është aneksimi i Veriut të Mitrovicës në bashkangjitje kësaj pjese të territorit të Kosovës Serbis. Unë të kërkoj nga Bashkimi Evropian që tjetë i qartë, i prerë dhe vendosur në raport me Serbinë që një vend që pretendon të jetë pjesë e familjes evropiane nuk mund të drejtë plane me njerëzit e njëjtë, me ide të njëjta si të paktojit në kohën e viteve 98-99 për pastrimin etnik të shqiptarëve dhe tani planin për aneksimin e Kosovës dhe bashkangjitjen e një pjesë të territorit e Kosovës.
shërbisë, se bashkimi evropian duhet jetë shumë i vendosur, shumë i qartë në këtë drejtim në raport me Serbinë. Në fund të fundit, ne kemi kushtetutën tonë, kemi ligjet tona dhe me çdo shënim do ta ruajmë, do të mbrojmë suverenitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. President, a do të ingrisni veprimet e fundit të Serbisë ndaj Kosovës, siç ishte treni ilegal, muri i ndërtuar në Mitrovicë dhe ndalimi i zotit Haradinaj me flet arrestim të Serbisë? Këto janë provokime të rëndë, sinjale me Serbisë, sepse Serbia për më tepër se një sekull nuk është ndalë në politikën e vetëronës, represionit, dhe në për masat e gjenocidit në vitet 98-99, Serbia nuk është prezente në Kosovë, por ideja për rikëthimin e saj vazhdan të detet në agendën e Serbisë rikëthimin pra në Kosovë, dhe kësa agende agresive, aneksuse dhe rikushtuse të përgjithë këtarë, të gjithë jenë politike, për një unitet që të përgjithin një kushtetuse ligjore dhe një gjithë forcen ton ligjore. Ne nuk dhe të gjithë në asnjë reformë që Serbia të pretendon që për mes presioneve apo incidenteve zgjinjërore të kryer një situatë aneksimi të pjesës veriore të Kosovës. Të këtij fundit, përpos trupave të NATO-s, çdo uniform tjetër në territorin e Republikës Kosova, shteti i Kosovës do të vdesën si uniform armike dhe do të përgjigjemi me forcën tonë kushtetuese, ligjore, legale dhe me vullnetin qytetar. Sigurisht do t'ja potencoj profesorëve të Bashkimit Evropian, sepse janë duke qëndruar të butë në raport me Beogradën, dhe nëse për Serbia pretendon të jetë pjesë e familjes evropiane, nuk mund të sillet në mënyrën e njëjtë siç u sill Slobodan Milošević në raport me Kosovën. Zoti Faqi, opozita e ka kritikuar shkuarjen tuaj në Bruxelles dhe të kryeministit Mustafa pa dhënë kushte. Si e komentoni këtë qëndrim të opozitës? Nuk është koha për problematika politike, është koha për unitet politik, qytetar, institucional, shtetëror, që kësaj politike hegemoniste, ti përgjigjemi të gjithë bashkarisht, si politikë, si institucione, si pas kushtetutës, ligjeve dhe mëritet politik e qytetar. Serbia dhe ka mërë përgjigjen unike nga Kosovë dhe në këtë drejtim, në raport në Serbin nuk duhet këtë dallime politike, nuk duhet këtë dallime pozit-opozit, të ti përgjigjemi në forcën shtetërore. President, keni thënë se ky është kapitulli i fundit i bisedimeve. Çka nënkupton kjo? Por do ishte me interes se të hapet kapitulli i fundit i relacioneve në mes të shtetit e Kosovës dhe Serbisë, se duke nënkupton të normalizimin e plotë të marrëdhënieve tona ndërshtetërore që të përbëjnë të drejtë një pajtimi shqiptare serb në bazë të vlerave dhe kritereve euroatlantike. Zoti Faqi, keni paralajmëruar se tashtetutje bisedimet me Serbinë do të zhvillohen në nivel presidentësh. Keni marrë pajtimin e Bashkimit Evropian për këtë? Pesa është drituar nga Brukseli për presidentët e shteteve për kratën, atërë se presidentët janë pozita pare shteteve, kështu që është shtete për aksishme me përfasimi së është në rëndësi vendosmëria që ne do të regojmë në këtë drejtim. Ne pajtojmë në këtë që tjetë që të ketë dialog për paqen, për stabilitetin, dhe unë dua që të kemi paqen, dua që të kemi normalizim e sajtim, dua që të kemi pajtim në Kosovës dhe Serbisë, por pajtimi nuk mund të ndohë me dërgjitin kriminale dhe gjenocidale të pasurëve të politike të Slobodan Miloševićit dhe me fatë reagjim që fare ka ndohë nga Serbia me incidentet të cilat i kemi përjetuar, sepse të kjo fundit Serbia vetë ka njësur trenin, por e ka ndalë pitin nga vendosmëria e Kosovës. Tuk e njësur trenin Serbia, në fakt veç e inicaj, apo provokaj, të pak një konflikt të hapur në dështetëror nësë Kosovës dhe Serbisë. Serbia duhet të kuptoj të një tutje, se nuk është viti 98-99 i reagimit e shqiptarve në devizje politike dhe ushtarake. Tani, Kosovë është shtetë dhe dikë të gjithjet si shtetë i të edhe agresioni të Beogradit.
Takimi sotëm në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbis po kundërshtohet ashpër nga opozita. Për këtë qëllim, shefat e grupeve parlamentare të opozitës po grumbullojnë në shkrimet e deputetve për thirrjen e një seance të jashtëzakonshme në lidhje me bisedimet e Bruxellit. Në ditën kur presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Isa Mustafa pritet të takohen në Bruxelles me homologët e tyre të Serbisë, Tomislav Nikolić e Aleksandar Vučić, tri partit opozitare në një konferencë të përbashkët për media, njoftuan për iniciativën e mbajtjes së një seance të jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës për të diskutuar për dialogun me Serbinë. Deputetja Nismës për Kosovën, Valdete Bajrami, tha se deri më tani mungojnë 99 shkrime të deputetëve për të siguruar mbajtjen e seancës së jashtëzakonshme. Kërkoi nga deputetët e koalicionit në pushtet që ta nënshkruajnë kërkesën për seancë të jashtëzakonshme. Ne konsiderojmë si opozitë që ky dialog pa një format të riformuluar mirë nuk është në favor të qytetarëve dhe nuk është në favor të shtetit ton, prandaj shkuarja e Zotit Mustafa dhe Zotit Thaçi atje është në nështrim nda i shtetit sërb, duke ditë që ne vazhdimisht nga 2011 asë një të minë nuk e kemi arrit nga këj dialog dhe në asë një moment nuk kemi trajtu si pale barabart në këtë dialog. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glauko Njufca, kujtoj tri premtimet kur pati filluar dialogu, që si pastis janë përmbushur asë njëherë. I pari premtim ka qenë që dialogu me Serbinë do të asil njohjen e Kosovës në fund procesit dhe kjo është në favor të Kosovës. Premtimi dytë ka qenë që bisedimet me Serbinë do të asilin integrimit evropian. Dhe premtimi tretë ka qenë që përmes dialogut me Beogradin do të ndodh integrimi i Serbëve të Kosovës brenda Republikës të Kosovës. Unë mendoj që të tri këto premtime kanë dalë mashtrime. Dolje kjo kryetari tash i komunës të Mitrovicës Veriore, Goran Rakiqi, tha që murin aje kanë ndërtuar me instruksionet të Serbisë. Pra, çfarë integrimi i Serbëve të Kosovës në institucionet tona është kjo? Kur kryetarët e zyrtarë të komunave që janë zgjedhë me zgjedhë të Kosovës, ndërtojnë mure edhe ndojnë Kosovën etnikisht. Shefi grupit parlamentar të AAK-s, Palekaj, kërkoi nga presidenti e kryeministri i Kosovës që në bisedimet në Bruxelles të mos bëjnë loj me shtetin. Deri me tani nuk kemi pa një gatishmëri këtyre njerëzve që dialogojnë me Beogradin, që e kanë për të mirën e Kosovës, por vetëm kanë pruar mure, kanë pruar treni që e shkel sovranitetin e Kosovës. Takimi sontëm në Bruxelles në nivelin e presidentove dhe të kryeministrave të shteteve të Kosovës dhe të Serbisë u iniciua të mbahet nga Bashkimi Evropian pas tensioneve të shtuara kohët e fundit, të cilat u paraprin ndërtimi i murit në veri, flet arrestimin ndaj Ramush Haradinajt dhe treni i Serbisë i nisur drejt Mitrovicës pa leje të institucioneve përkatëse të Republikës së Kosovës. Për një çështje tjetër të rëndësishme për vendin, atë të demarkacionit me Malin e Zi, sot u mbaj takimi konstituiv i Komisionit të Ekspertëve për Matjen e Territorit, po pa përfaqësuesit e opozitës. Kryeministri Isa Mustafa urdhëroi që matja e territorit të bëhet para 25 gushtit. Komisionin do ta drejtoj kreu i Akademisë së Shkencave Hifzi Islami. Në mbledhjen e parë të Komisionit të Ekspertëve për Matje të Territorit, një numër jo i vogël i karrigeve mbetën të zbrasta. Kjo pasi që asnjë prej përfaqësuesve të tri subjekteve opozitare nuk morën pjesë e nuk i dërguan as ekspertët e tyre. Nuk qenë të pranishëm as kryetari Deçanit dhe ai i Junikut, si dhe përfaqësuesit e zonës së Rugovës. Kryeministri Isa Mustafa tha se detyre këtij komisioni është që të bëj matjen e territorit Kosovës para 25 gushtit 2015, kur u nënshkrua marrëveshja me Malin e Zi. Sipas tij, komisioni do të punojë në mënyrë të pavarur. Si qeveri nuk do të japim udhëzime se si të punon komisioni, sepse konsiderojmë që komisioni është profesional, dhe ne do të dalim plotësisht në kompetencë dhe në përgjegjësi të komisionit që të përcaktojnë kriteret, metodologjinë dhe teknikat e matjes së territorit dhe raportit që ju do ta bëni përfundimisht
do të aprovoj qeveria Republikës Kosovës dhe këtë raport pastaj me këtë raport do të njoftojmë kuvendin e Republikës Kosovës dhe qytetarët e Republikës Kosovës lidhur me territorin cilin ne e kemi tani dhe territorin cilin ne kemi pasur para datës 25 gusht të vitit 2015. Kreu i ekzekutivit, Mustafa, vuri në panevojën e madhe për të ditur të vërtetën pas matjes së territorit të vendit. Edhe pasia ndërkombëtare duhet ta di se cili është territori i Republikës Kosovës, i asaj republike ose atij shteti që ata e kanë njohur ndërkombëtarisht. Është mirë që mos të krijohet ndonjë konfuzion dhe të sqarohemi gjërat, është mirë, themi, edhe për ata që kanë pas mendime të ndryshme, edhe për gjithë qytetarët që të sqarohen. Dhe fjala është vetëm për një nevojë që ne ta kemi një përgjigje të saktë. Dhe kjo përgjigje të saktë u mendoj se është e dobishme për gjithë. Edhe kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Sivzi Islami, i cili me propozim të kryeministrit Mustafa do ta udhëheqë këtë komision, u shpreh se komisioni do të qëndrojë larg animeve politike dhe do të heqë dilemat rreth territorit. Do të punoj në favor vetëm të një komponenti të së vërtetës dhe me këtë të heqje së dilemave rreth madhësisë territoriale të Kosovës para 25 gushtit 2015 dhe pas në nënshkrimit të marrëveshjes për shenimin e vijës kufitare midis Kosovës dhe Malit Zi. Komisioni ka për detyrë vetëm të bëjë matjen e territorit të Republikës Kosovës përkatësisht të secili zonë katastrale dhe komunë administrative. Komisioni do të qëndrojë larg ndikimeve dhe animeve politike, partijake, grupeve të interesit. Në Komisionin e Ekspertëve për matje të territorit Veçtjerash morën pjesë kryetari i PEJ-s dhe ai i Stogut. Komisioni e vazhdoi më pas mbledhjen pa praninë e mediave. Zgjedhja e akademik Hivzi Islamit në cilësinë e kryesuesit të Komisionit për matjen e territorit të Republikës së Kosovës nxiti reagimet e para për shkak të qëndrimit të tij për krahës për marrëveshjen e kufirit Kosov-Mali-Zi. Profesori universitari gjeografis njëherësh deputet i LDK-s Shpejtim Bulliqi tha se ky komision për matjen e territorit është themeluar nga qeveria për t'i forcuar qëndrimet e komisionit të mëhershëm shtetror dhe thjesht për konsum politik. Bulliqi tha se ka pritur se do të formohet një komision i pavarur për këtë punë, por duke i parë disa antar aty, u shpres se thjesht nuk beson në këtë komision. Më herët, akademik Hivzi Islami, kundërshtarët e zëshëm të marrëveshjes për kufirin Kosov-Mali-Zi, profesorët universitar të gjeografisë Shpejtim Bulliqin dhe Florin Isufin i kishte quajtur diletant. Nuk e kam përgjigjur pozitivisht. Antarët e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrje të FSK-s kërkojnë ndryshimin e ligjit për FSK-n dhe në të njëjtën kohë tërheqin vretjen se krijimi i forcës armatosur të Kosovës nuk guxon të mbetet peng i askujt, e sidomos i atyre që nuk e njohin shtetin e Kosovës. Ata kërkuan buxhet dhe kompetenca shtesë për FSK-n përmes ndryshimit të ligjit. Është mirë që të ndryshohet ligji për FSK-n dhe të mos pritet ndryshimet kushtetuese për shndrimin e forcës së sigurisë në forcë të armatosur, tha kryetari i Komisionit Parlamentar të Punëve të Brendshme, Sigurisë dhe Mbikëqyrjes së Forcës së Sigurisë së Kosovës, Daut Haradinaj. Theksoi se nuk ka asnjë pengesë që FSK-s të jepën kompetenca shtesë, të rritet buxheti dhe të forcohen kapacitetet operacionale. Pasi që është kjo gjenje qysh është edhe duke që edhe një ko FSK-ja ose transformimi saj do tjetë pengi një listë sërska konkretisht edhe i Beogradit, atër na si deputet edhe si antarë komisioni, po mendoj edhe ekzekutivi, duhet me bo plëcim ndryshimin një ligjit të forsave të sigurisë. Që do të thotë kjo se me këtë plëcim ndryshim, ne ju jepim kapacitetet plota operacionale këty në trupa, ja vjepim mundësin edhe ja ndroj misionin, dhe natyrisht edhe ju rritet buxheti për krijimin aty në kapacitetet. Qëndrim të ngjashëm kishin edhe deputetët e të gjitha partive politike. Përderisa nuk ndodhen ndryshimet kushtetuese, atëherë ndryshimi për FSK-n ndoshta nuk i bën krejt ndryshimet nominale, po mund të bëjë një ndryshim esencial shumë të nevojshëm për zhvillimin e FSK-së.
sot më rëndësi për ne subjektet politike dhe qytetarët është që ligji për FSK-n domethënë të trajtohet seriozisht nga të gjithë. Është një projekt për cilën e kam dëshirë nëse e filloj që në fund të dalim me sukses. Edhe sa më shpejt të gjithë ata që jemi të implikuar në këtë proces një ditë t'i përshëndesin forcat armatosura në parakalim. Forca sigurisë Kosovës edhe me këtë emër që ka mund ta kryejnë misionin dhe ky modifikim apo ky reformim i këtij legjislacioni pse jo të jetë edhe i përkohshëm deri në ndryshimet kushtetuese në dalmën. Për të diskutuar për këtë çështje të ftuar ishin ministri i FSK-s Haki Demolli dhe komandanti i FSK-s Rahman Rama. Kjo pjesë e mbledhjes ishte mbyllur për media, për shkak se siç tha kryetari i komisionit Daud Haradinaj, do të diskutohen tema të ndjeshme. Por pas këtij diskutimi Haradinaj tha se formimi i ushtrisë së Kosovës nuk mbetet pengi askujt. Kjo është një dakordancë e përbashkët e gjithë anëtarëve të komisionit që janë përfaqësues të partive politike parlamentare që sa më shpejt i krijojnë kapacitetet mbrojtëse forcave të armatosura të sigurisë. Për procedurat dhe format se si do të procedohet do ta shohim të ardhmen e afërt, kapacitetet njerëzore veç ekzistojnë, duhet krijohen edhe baza ligjore që FSK ta merr detyrën e vet për mbrojtjen dhe sigurinë në vend. Komisioni Parlamentari i Punëve të Brendshme, Sigurisë dhe Mbikëqyrjes së Forcës së Sigurisë së Kosovës e miratoi edhe projekt ligjin për dorëzimin e armëve të vogla, municioneve dhe mjeteve eksplozive. Propozim që ta ftojmë. Procesi gjyqësor kundër Fatmir Limajt në rastin e ish-ministrisë së transportit ka vazhduar sot me marrjen në pyetje të ish-këshilltarit të tij në cilësinë e dëshmitarit. Gjatë seancës, prokurori Charles Hardaway zbuloi disa mesazhe telefonike që ndërlidhen me rastin. Në seancën gjyqësore në rastin Ministria e Transportit, prokurori i rastit Charles Hardaway mori në pyetje dëshmitarin Mevludin Krasniqi, i cili ishte këshilltar politik i Fatmir Limaj, derisa ishte ministër i transportit. Mr. Witness, during your time as an advisor to Mr. Limaj, Zoti dëshmitar, gjatë kohës sa keni qenë këshilltar i Zoti Limaj, a keni pasur rast të shihni nëse sekretarit permanent është konsultuar apo ka dhënë këshilla për Zotin Limaj në lidhje me MTP-n? Pyetjet e prokurorit Hardaway kundërshtoi avokati mbrojtës i Fatmir Limajt, Tahir Recaj, duke i quajtur të drejtë për drejta. Në kanë poshtë të përrejtë vetëm që të fokusohet vetëm në përgjishët e dëshmitarit të të mëllës të rëtëm. The prosecution is entitled to examine those issues in redirect. Prokuroria ka të drejtë që ti eksploroj ato çështje kur e merr në rimarrje dëshmitarin. Testimonies that was unclear according to Article 335. Apo ti qartësoj deklaratat e dhëna të cilat nuk kanë qenë të qarta sipas nenit 335. Gjatë marrjes në pyetje të dëshmitarit Mevludin Krasniqi, disa herë reagoi akuzuari kryesor në këtë rast Fatmir Limaj me arsyetimin se prokurori Hardaway nuk po i parashtron si duhet pyetjet. Prokurori Hardaway me leje të trupit gjykues vazhdoi të marrë në pyetje dëshmitarin Mevludin Krasniqi. Lexoi edhe disa mesazhe telefonike të 18 korrikut 2008 të pronarit të kompanisë Tali, Florim Zuka, dhe i shefit të kabinetit dhe këshilltarit politik të Fatmir Limajt, Endret Shalës. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuz kundër Fatmir Limajt dhe 6 bashk të pandehurve të tjerë për krim të organizuar dhe vepra të tjera të lidhura me korrupsionin në rastin Ministria e Transportit dhe Post Telekomunikacionit në periudhën 2008-2010, ndërsa në lidhje me pastrimin e parave me zvitit 2009-2012. Pason një përmbledhje informacionesh. Qeveria e Holandës njoftoi se është rritur numri i emigrantëve që përpiqen të kalojnë në Mbretërinë e Bashkuar të fshehur nëpër kamion. 56% e emigrantëve të kapur thuhet se janë shqiptar. Autoritetet holandeze dhe britanike kanë kapur 430 emigrantë në 3 muajt e fundit, shifër kjo 2 herë më e madhe se në 3 muajt e më parshëm.
Ministri i punëve të jashtme Enver Hoxhaj në Brunei u takua me sultanin e këtij vendi Haj Hasan Al Bolkiah. Ministri Hoxhaj tha se kanë biseduar për bashkëpunimin më të ngushtë në rast se Kosova do të aplikonte për të antarësuar në ndonjë organizatë ndërkombëtare. Ministri Hoxhaj u takua edhe me ministrin e jashtëm të Bruneit Pehin Datolim. Ishte kjo vizita e parë që po e bën në Brunei një zyrtar i lartë i shtetit të Kosovës. Delegacioni kosovar i bizneseve do të marrë pjesë në forumin ekonomik Itali-Kosovë më 31 janar në Rom. Delegacioni do të udhëhiqet nga kryeministri Isa Mustafa. Qeveria e Kosovës si ftoi bizneset për pjesëmarrje në këtë forum, i cili do të përqendrohet në teknologjinë agroindustriale, në industrinë e ushqimit të qumshit, në teknologjitë të përpunimit të drurit, tekstilit, mbathjeve dhe lëkurës, në investimet në energji, ndërtimtari, infrastrukturë e të tjera. Një lajmë i rëndësishëm për sportin kosovar. Federata e futbolit të Kosovës sot e ka marrë vendimin e gjykatës së arbitrazhit sportiv, ku thuhet se është refuzuar kërkesa e Federatës së futbollit të Serbisë lidhur me ankesën që e kishte paraqitur për pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA. Ky vendim i sotëm vetë se dëshmon rregullshmërinë e pranimit të Kosovës në dy asociacionet më të larta të futbollit, ndërkohë që pala serbe pëson edhe një fiasko në këtë drejtim. Në këtë kuadër do të zhvillojmë një bisedë telefonike me kryetarin e Federatës së futbollit të Kosovës, zotin Fadil Vokri. Zoti Vokri, përshëndetje. Përshëndetje. Kosova arriti edhe një fitore, madje me rezultat shumë bindës kundër palës serbe. A e keni pritur këtë vendim nga gjykata e arbitrazhit sportiv? Po mendoj që pas vështirësive që kanë rezultuar në kongresin e Budapestit, ku Kosovo pranua me drejtat e plota, si antare plote e UEFA-s, dhe pas ankesës që ka dhërë pala serbe në KAS, mendoj që kjo është një vendim shumë i rëndësishëm për futbolin, për sportin e Kosovës dhe për shtetin e Kosovës, sepse përkundër përpjekjeve të kundërshtarëve, mos them armiqve, për mirë, po kundërshtarëve tonë, sigurisht që drejtësia edhe njëherë erdhi në vend me këtë vendim dhe definitivisht mendoj që nga sot që Serbia duhet hezë ndonë nga Kosovo dhe përkundër disa problemeve që janë shfaqur kohët e fundit sepse unë jam më i thirrur të flas nga ana sportive, mirë po duke i marrë parasysh edhe gjitha problemet që kemi pasur këto ditët e fundit me arrestimin e ish kryeministit, pastaj me trenin, pastaj mendoj që kjo është nuk duhet të dalë në teren tjetër, mirë po mendoj që kjo është një fiturë jo vetëm sportive, po edhe më shumë se sportive. Zoti Vokrim Leoni, përderisa pala serbe kishte angazhuar avokat e specialist për ta fituar, që është na intereson ta dim, a ka pas mbrojtje pala kosovare në këtë rast? Po, pala kosovare e ka pas mbrojtje në më të modhe drejtësin që në ka besuar shumë dhe pasaj e ka pas UEFA-n, sepse ne si pjestarë dhe antarë i UEFA-s me drejtat plota, ne kemi qenë kontakt permanent të i kryetarit të UEFA-s, sekretarit gjeneral dhe gjithë zyres ligjore të UEFA-s dhe mendoj që kjo është edhe një fitore në planin diplomatik dhe mendoj që pikëspari kjo është një drejtësi cilën ne kemi merituar këtë, sepse sigurisht që edhe ata gjyqtarë që kanë qenë të thirrur të dhonë verdiktin për këtë çështje, ata i kanë analizuar të gjitha çështjet si sportive dhe ato të tjera, pse një shtet duhet të qenë antar i Kombeve të Bashkuara, duke marrë parasysh që Kombet e Bashkuara nuk pranojnë shtete, dhe argumenti më kryesor i ynit ka qenë qysh edhe para pranimit se ne meritojmë sepse jem një shtet i pranuar ndërkombëtarisht dhe meritojmë të jem pjesë e UEFA-s. Dhe ne gjithë në bashkëpunim dhe në harmonit plot me organet dhe zyren ligjore të UEFA-s jemi mbrojtur me argumente tona dhe kjo është, mendoj që kjo është një fitore e merituar dhe një drejtësi, ndoshta edhe e vonuar. Po, sigurisht. Zoti Vokri, lajmi i sotëm jep vul pranimit të Kosovës në UEFA dhe FIFA dhe vjen pikrisht në qastin kur është marrë vendimi edhe për ndërtimin e stadiumit kombëtar. Lajme të mira, por si e sheni të ardhmën e futbollit tonë? Po, mendoj që
qysh lajmet e mira kanë filluar qysh dje me miratimin dhe aprovimin e Këshillit Kombëtar për një investim strategjik për stadionin kombëtar, dhe mendoj kjo është në vazhdim e atyre përpjekjeve të përbashkëta të gjitha institucioneve dhe Federatës së Futbollit të Kosovës, dhe mendoj që këto janë dy lajme shumë të gëzuara, duke marrë parasysh që ne ende nuk kemi stadion dhe shpresoj që me vendimin e djeshit dhe me përshpejtimin e punimeve në stadionin e kryeqytetit në Prishtinë, shpresoj që do t'ja dalin gjithë së bashku të jemi dhe të meditojmë atje ku kemi vend. Zoti Vokshi, Vokrin, falemndroj për këtë bisedë telefonike. Biseduam pra me kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, Fadil Vokrin. Në vazhdën e konsultimeve për pakon e dytë fiskale, Ministria e Financave zhvilloi takim me Këshillin e Investitorëve Evropian në Kosovë. Ministri Hoti tha se gjatë muajit shkurt, projekti i propozuar nga qeveria do të plotësohet me kërkesat dhe sugjerimet e paleve të interesuara. Ministri i Financave Abdulla Hoti informoi Këshillin me elementet përkatësisht me 7 pikat e propozimit qeveritar i cili tani është në diskutim me palët e interesuar. Ai bëri të ditur se në muajin shkurt pritet finalizimi i diskutimit dhe miratimi pakos me plotësimet që do të dalin nga këto diskutime. Pen Balea, antari i Këshillit, duke u ndërlidhur me ndikimin e pakos fiskale në zhvillimet ekonomike, tha se situata aktuale ekonomike në vend, si dhe reformat ekonomike, kanë ndikuar dukshëm tek investitorët e huaj. Parashikimet dhe investimi i kapitalit të tyre në momentin është i ngrirë dhe ka potenciale shumë të edhe tek investimet të cilët janë aktualit Kosovë që të dojnë më tjetë për investime. Por për të ndodhër kjo, du të presim edhe pak që reforma cilat dhe të më kanë fillu të marrin hap të shohim vazhdimësi dhe pjesën e gjithë. Jemi dhe dishëm dhe mirëpresim çdo lëvizje që kanë ndodhë dhe në tani dhe që po ndodhë këtë drejtë. Një nga çështjet e ngritura gjatë këtij debati ishte edhe nevoja e një transparencë më të madhe të raporteve financiare dhe ngritja e nivelit të auditimit financiar. Çështja e komunikimit të sigurimit është e ndërlidhur ngushtë me mos funksionimin e duhur të çështjeve që ndërlidhen me auditimin e kompanisë auditimit dhe procesin e transparencës. Për këtë, ministri Hoti tha se është duke u punuar në ndryshimin e ligjit për raportimet financiare. Janë 240 kompani që obligohen se pas këtij ligji të publikojnë pasyrat e tyre financiare. Dhe gjitha keni publike në veçfaqen e Këshillit Kosovar për raportim financiar. Tani jemi në proces të ndryshimit të ligjit për raportim financiar, sepse janë disa çështje që lidhen me MSA-n. Unë do jem nga afër i involvuar në procesin e ndryshimit të ligjit. Është edhe për shkak kërkesave që kemi në procesin e stabilizimit të asociimit, por edhe për shkak se unë jemi bindur që do krijohet momentum i ri duke maksimizuar transparencën financiar të kompanive. Gjatë këti diskutimi, ndër çështjet e shtruara nga Këshilli i Investitorëve Evropian, ishin edhe nevoja e uljes së numrit të kredive të këqija në industrinë bankare, nevoja e sigurimit të depozitave bankare, pastaj nevoja e harmonizimit me standardet evropiane të rregulloreve për njohjen e humbjeve teknike tek karburantët e në veçanti u kërkua që të rriten edhe standardet e produkteve vendore e kështu me radhë. Ministria e Administratës Publike prezantoi projektin për matjen elektronike të mendimit të qytetarëve për shërbimet e administratës që ofrohen nga institucionet e Kosovës. Ky projekt elektronik nxjerr nga përdorimi kutit klasike të ankesave. Projekti elektronik e kutia zëvendëson kutit klasike të ankesave. Kryeministri Isa Mustafa tha se tani në mënyrë elektronike do të matet opinioni qytetarve me qëllim të përmirësimit të administratës. Do të mundësoj që në mënyrë elektronike të matet opinioni qytetarve dhe të shprehet kjo opinion për shërbimet administrative që ofrojnë institucionet Republikës Kosovës. Ky projekt i tituluar si kutia, i cili zavendësot në kutit klasike të ankesave që kanë qenë shpërndarë në përmisione shtetërore, ka derivuar nga angazhimi në vazhdushëm me partneret të ndërkombëtarë për qeverisje më të mirë, ku fokus kryesor është përmirësimi shërbimeve të administratës ndaj qytetarëve. Ministri i Administratës Publike Mahir Jaxhiklar bëri të ditur fazat të cilat janë realizuar për projektin elektronik e kutia. Faza e parë
e cila është realizuar për qëllimet e modelimit të dhënave, ka të bëjë me matjen pothuajse të drejt për drejt të cilësisë së shërbimeve përmes një metodë inovative, që në teknika e të matjes të opinion njëhet si klienti misterios ose në termin mystery shopping. Sa i përket fazës së dytë, e cila përvan edhe pjesën qendrore të këtij projekti, ajo është fragmentuar në tri pjesë: zhvillimi i programit elektronik dhe vendosja e kutive elektronike pran institucioneve ku ofrohen shërbimet. Përfaqësuesja e organizatës së UNDP-s në Kosovë, Alessandra Rokasalvo, tha se sa i përket arritjeve elektronike, Kosova është kampione në raport me fqinjet të saj. Askush nuk ka bërë atë që kemi bërë ne. Duhet të falenderohet ministri Jagjillar, i cili ka kohë që dëshironte të realizonte këtë sistem, që mbi të gjithat rrit efektet e administratës publike dhe transparencën. Shpesh dëgjoj të kthuhet për administratën publike, se përse na duhet. Kjo është thelpsore. Kjo është të punuari drejt udhëzimeve të cilat një ditë do të na çojnë në Evropë, në Bashkimin Evropian. Projekti elektronik e kutia u mbështet nga organizatat UNDP dhe GIZ, sistem ky i cili u vlerësua se do të jetë në dobi të qytetarve dhe do të lehtësojë punën e institucioneve të cilat kryejnë shërbime administrative. Gjashtëmbëdhjet familje të Veleglavës Kamenicës janë të bllokuara nga bora tash e një muaj. Edhe mësimi për ciklin e ulët është ndërprerë në këtë fshat. Hiç më mirë nuk është gjendja as në fshatrat për rreth. Dimri i këtij viti do të mbahet mend për banorët e fshatrave të Kamenicës. Tash një muaj, 16 shtëpi të Veleglavës dhe disa fshatrave përreth janë të bllokuara nga bora, ku vende trashësia arrin edhe 2 metra. Lëvizja banorëve mund të bëhet nga Kamenica vetëm deri në fshatin Poliçk, por me tutje jo. Rrugët nuk janë të pastruara, kurse shkolla e fshatit Veleglavës mbyllur tash një muaj. Komunikimi me banorët e ngujuar nga bora bëhet vetëm me telefon. Kurse komuna ata i ka sugjeruar të blejnë një automjet për pastrimin e borës. Po që që me bo komuna që të triovë dhe të katastrofë të i borës. Po, a? Po, loj, pa. Edhe halli? Po, halli, më mënu pak në që një uve me në patraktorës, borës. Nuk po mënu me tjilë me taj, në blokujnë një të sonarë. Kamila. Më që ka i këni punë me i dare, me mile, me hëshën për kafshe? Mil ko, qira se ne ka njës më arzume që kote kjoj, po mil ko, po ke kjoj, ne ko alo. Do dhe me di, kësem s'kem që mjë po, se është që kini ti që dimni merë i shtirë, po duke me blenit më të zherë me lonë të shpia me që në rrugën dhe ta qështë. Një banor i Veleglavës kishte udhëtuar këmbë mbi 3 orë deri në Poliçk për të kërkuar ndihmë nga komuna e Kamenicës për zhbllokimin e rrugëve. Po ashtu në këtë fshat presin 30 thas miell për banorët e bllokuar nga bora, por nuk ka mundësi që këto ndihma të dërgohen. Trashësia e borës në Veleglavë ka arritur edhe 2 metra. 16 familje janë bllokuar tash një muaj dhe nuk kanë kur farqasje me komunën e Kamenicës. Që një muaj jemi të bllokuar, kina lajmëruar s'ka dalë kush me na dhon kur çfarë. Ndime, po sot di umërojën e peri Veleglavës të i këtu me këshyrë diqka me bojë me da djemë dime një traktor, së më po bojë mi zgjidhje kur gjokë, më bojë ofor 3 orëve 4 km, jemi të blokum dikon 14 shpi, të 16 shpi, janë ma hodha e Hisineviqe me Veleglavë që ka shkojnë, ma hodha e Baljeviqe, ma hodha e Igdëllëve, janë ma hodha e Malegjëve, janë që atë krejtë jemi të blokum që një mujë. Edhe banorët tjerë të shqetësuar me gjendjen e rënë në këto fshatra dhe blokimin nga bora, pothuaj se çdo gjë është shkëputur nga bota. Blokume janë prafërsisht dikon 16 shpia, janë lagja e Veleglavës, janë lagja e Malegjëve atje dhe janë lagja e Dushicës. Shkolla tash një mujë është e mbyllën në Veleglavë, janë 3 nxënësa, shkolla është e mbyllën, nuk ka mjek, kushtet, sikur në gjithë fshatrat që janë, nuk janë që më një përballojnë dimrit, po na që ta është veç për mes telefonit, shka për mujnë me kontaktu me banur, shka janë ma nalë se na. Këto familje janë blokume, na pedim që pe të lumit zët janë, pe ka ardhë kjo, mirë po falë kryetarit,
komunës duhet me dhonë pak ma shumë rënsi, që të qilën këtë rrugë, kjo shkollë të katër nëzonsa, dhe ma shumë zdi që ka foli. Nëzënësit e shkollës të Veleglavës besin është pik, kurse përgjërësja shkollës në Poliq, këto se mësimi do të zëvendësohet gjatë verës. Nëzënësat janë blokum, me sa kom informacion edhe one, nuk janë të viju mësim, me marveshe me drejtorinë arsimit, kanë met me kompenzu ditëve qëtuna. Sa nëzënësat? Tre. Tre nëzënësat, një arsimtar edhe një shpuntor shërptor. Do të tasë direktus minë më arnëmës? Me sa dion janë blokum. Udhëtimi nga këto fshatra nga nëzënësit është deri në 8 km këmbë. Gjendja ishë më mirë nuk është asë në fshatrat të rështene sot larë. Në kuadrë të manifestimit Flaka e Janarit, filloj festivali i dramës Talia e Flakës. Festivali u hap me shfaqen Im At e Donte Adolfin, me regji të Ilir Bokshit. Me shfaqen Im Ate Donte Adolfin, e luajtur nga trupa e teatrit të Gjilanit, nisi festivali dramës kombëtare Talia e Flakës, në të cilin për 5 net me radhë do të jepën 5 shfaqje të teatrove nga të gjitha trevat shqiptare. Im Ate Donte Adolfin prek problemin e mpret kombëtar të dramatizuar nga romani Mehmet Krajës, në regji të Ilir Bokshit, ngjarja zhvillohet në përkohë të turbullta, në për të cilat ka kaluar populli shqiptar, kurse e gjithë kjo paraqitet nëpërmjet fatit të dy krye personazheve, të cilët edhe janë të ndikuar nga politika botërore, shfaqja prek edhe aktualitetin e tashëm. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të teatrit të Gjilanit, Bujar Haziri, tha se të gjitha dramat pjesëmarrëse që do të prezentohen prekun temën kombëtare. Talia Flakës këtë vetë do të ketë, do më thanë, 5 net shfaqe cilësore, ku pritet jenë trupat nga gjitha trevat, si që e kanë më herët, dhe kemi një numër të madhë mësafirve, këtë vetë kemi mësafir edhe nga diaspora, edhe nga diaspora në Evropë, edhe nga diaspora në Turqi. Kjo shfaqe u pëlqye shumë edhe nga të pranishmit. Koncepti bashkohor, regjisorial dhe loja e aktorëve ishte ajo që i bëri të gjithë për vete, së paku kështu deklaruan disa prej pjesëmarrësve. Shfaqja e sot me teatrore, edhe nga trupa e teatrit qytetit Gjilanit, ishte një shfaqje, mund të themi, e jashtëzakonshme për shkak të lojës e aktorëve, konceptit më bashkohor, regjisorial, teatror, pasi që nuk dominon teksti, po ka shumë lojë skenike. Ka 5-6 vite që ndjeki këto shfaqet dhe në përgjithësi pjesë të Flakës të Janarit, mendoj se është një festival i mirë dhe është i përgjithshëm, është i realizushëm. Ka normalisht ka mangësi, si çdo punë tjetër që mund të ketë përmirësime le për të dëshiruar edhe Flaka, por çdo vit po shihet që ka një ngritje. Edhe si vjet, festivali Talia e Flakës ka karakter garues dhe do të përzgjidhe teksti më i mirë, shfaqja më e mirë, regjia më e mirë, aktori dhe aktoria më e mirë, aktori dhe aktoria më e mirë për rolin dytësor dhe skenografia më e mirë. Përzgjedhja do të bëhet nga juria me përbërje Sokol Angelin, Anisa Ismaili dhe Ylber Nuredini. Edhe si vjet, pas shfaqeve, do të organizohen debate me panelistët kryesor Josif Papagjoni, Agron Gërguri dhe Sadri Daku. Në natën e dytë të festivalit do të paraqitet Teatri Shqiptar i Shkupit me shfaqjen Darka e Thërmive me tekst të Rafet Abazit e në regji të Qendrim Rianit. Me parashikimin e motit e përfundoi magazinën informative 21 Live News. Faleminderit që na ndoqët dhe mirëmbëjtje.